Rikëthejmë në këtë pjesë të dytë të Insider, vazhdojmë flasim për strategjinë e specializimit inteligent, do ndalim e një nga sektorët kryesor të ndjerë pikërish nga kjo studim, nga kjo pun e madhe kërkimore e finalizuar vetëm uh, pak i më parë. Uh, jam me zonjën Ledi Mujësiu, pedagogën në Fakultetin e Gjeologjimi Njerave, falim derit mirëse erdhe të studio. Falim derit për së uh, flasim, uh, të sëmë të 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 një nga ato që po të ketë pak më shumë inovacion, pak më shumë investim, mund të ketë një zhvillim më të madh. Ne kemi dëgjuar shumë shpesh fitet në toka shqiptare. Është e pasur, ndoshta dikur mbështetemi tek historiku çfarë ka ndodhur në komunizëm, por sot ka akoma potencial dhe sa i madh është ky potencial. Po. ashtu si e përmendët edhe ju, uh, toka në toka shqiptare është e pasur. Ne ekonomia shqiptare është mbështetur me vite të tëra mbi pasuritë që kanë qenë në, në, në tokë dhe e dim shumë mirë që për mineralin e kromit ne kemi zënë edhe vëndin e tretë në klasifikimin botëror për frym para viteve 90. Dhe, dhe në në toka shqiptare mund të themi pa frikë që është e pasur. Ne imi të pasur me mineralin e kromit, imi të pasur me mineralin e bakrit, imi të pasur në hekur nikel, kemi mineralet të tjera që për arsujet të ndryshme akoma nuk është bërë punime e zbulim kërkimi, por janë të perspektivës dhe mendojt që uh, i përkasin edhe të arthmes, tuke par konjunkturat që ka sot Evropa në lidhje me burimet e lëndë të para. Pse janë ka shëtë rëndësishme dhe pse do uh, dhe i kanë zirë dhe së treshti si prioritet fushën e, sektori, e sektorit minerar, kjo mës, mës e e është mëse e qartë. Zdo gjë në jetën tonë është e rrethuar nga uh, burimet mineralit. Zogjë, zdo gjë që prekim ne edhe celularin, edhe kompjuterin, çdo gjë ka ardhur nga nën toka. Dhe nën toka dhe gjithë këto pasuri, gjithë kjo lëndë par minerare, minerare nuk është absolutisht shumë e rëndësishme për ekonominë e një vendi dhe fakti që mineralet apo që ndodhen nën nëntok janë pasuri e parë inovueshme. Nëse ne jemi mësuar me ujin që është pasuri e ripërtërishme, me mineralet nuk është një të gjë. Dhe duke qënë se pse ne kemi shqytëzuar me vitet të tëra këto minerale, themi që uh, mund të ketë potencial edhe më, më për vëndëburimet të tjera, pasi uh, thelësia në të cilën është shqyëzuar dheri tani anë janë dheri në 500-600-700 uh, metrë maksimumin nën në tokë. Mi po me inovacionet e reja, me teknologjit e reja, uh, që mund të shkojnë studimet edhe më thellë, ka një uh, optimizm që përveç këtyre vëndëburimeve që janë të zbulura, që janë në shfrytëzim, që janë me licencë, mund të kemi edhe vëndëburime të reja ose rezervat të tjera që shtrien në të vëndëburime eksistuse dhe që mungon vetëm teknologjia apo studimet e detajuara për të nëzjerë rezervat të reja gjologike nga të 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 Dekada mu përparë, po tani po ta ka rritë teknologjia ta bëja të bëjat të leverdisë shumë nga ana ekonomike për ta nëzirë. Por, për të bërë, ndoshta Janë një disa një... gjëra, se nuk është vetëm sasja rezervave gjologike, po ka të bëje edhe me uh, cilsin edhe mineralit të të bishëm që gjendet, sepse në qovëse në krom, e ke me 22% kromin, atër ti e ke që e ti pasur e direkt e, e të qojmë për eksport si që nëtë, por tani kjo pjesë ka qenë pasur e krome po thuje po shkon drejt fundit dhe tani kanë betur këto të varë. këtu futet pasaj cikli tjetër i përpunimit të mineraleve, sepse flasin gjithmonë për një zingjirë në industrinë uh, minerare. Nuk është drejë mësot e ekonomia shqiptare ka esu në një ekonomi linare. Merë, shvizo dhe hith. Tani ka ardhur koaj që kjo, kjo modeli ekonomisë ndryshoj. Ka disa uh, sekuenca të ekonomisë qarkulluese që janë futur nga disa kompani të huaja që operojnë në, në territorin e Shqipërisë dhe që po bëjnë një punë serioze dhe punë shumë të mirë në dretim të shfrytëzimit të mineralit të bakrit, sidomos edhe të kromit, duke ndërtuar impiante të përpunimit të mineraleve, duke arritur vlerën. Kjo është një hallk e ekonomisë qarkulluese, por uh, strategia strategjia edhe fokusi e vizioni duhet të jetë të shkojmë në një ekonomi uh, qarkulluset të mbyllur, që t'i majmë të gjitha. Uh, e, pra mos imit varë fare nga jashë për bër të bërë asë një pjesë të përshim. Jo, jo, e, po, që të gjithë vlerat e mineralit të fillojnë që nga uh, nëzirja, përpunimi, uh, shkrirja, deri në prodhimin e produktit fundit, si që ka pasion dikur për industrinë për mineralin e bakrit, që bjullej në shkodër me prodhimin e telave të bakrit. Kjo është uh, gjitha ajo sfida që ka industria e, dhe sektori mineral në Shqipëri, ta këthe në një ekonomi të mbjullur. Ka sfida pa tjetër, sepse kjo kërkon investime shumë të mëtaja në kapital, kërkon investime në e, kapital njërzor, në kërkon profesionist, kërkon dhe inovacion, që faktikisht është edhe pika më kryesore në e, për e industrisë minerare? Për pa, parës pa, të të kalujem në pjesë të tira që e përfëshin strategia, sepse le të bëjmë në doshta një analist apo një pasqyrim të gjëndje së sektorit minerarë sot. Sepse në jash qytetit është pak edhe jash të syve uh, kjo industri, njëhet pak, dëgjohet pak për to, flasin vetëm për shifra të eksporteve që rriten, duke që ka një përmjërsim, nga nga tjetër uh, me të drejtë shumë ekspert thonë që edhe në qëfëse dikur në prodhonim tela, bakri, sot nuk arrijet të kjo. Uh, realisht, si është gjëndja dhe sa shtys duhet për të arritur në atë qëfar për mënë strategia? Uh, sektori minerar në Shqipëri është një, një sektor që ra në në uh, një kolaps themi pas viteve 90. Edhe uh, ajo i soli shumë dëme këti sektori. I Is, soli dëme sepse e, e pare punës i ku gjithë truri edhe gjithë specialistët e fushës. Me dim shumë mirë që shumë nga kolegët tanë devijuan edhe profesion për të mbjetuar në ato kushtet të vështira ekonomike, ë, shumë, gjitha fabrikat, gjitha ë, minjera të mbyllën dhe ky kolaps, ky vakum jua, në në që u kryua, normalisht do kishtë efektet të gjata negative dhe ë, industria minerare e mori veten doshta në ndër të fundit nga krasuar me sektorët e tjera të, të, të ekonomisë. Dhe uh, aktualisht është përmjësuar, uh, janë dhenë godja uh, licenca, ose lejë për, për kërkiz bulim dhe shfrydzim të uh, vëndëborimeve minerare. Aktualisht në Shqipërinë e kemi gati 495 operatorë ekonomik uh, uh, ose licenca të dhëna për tre mineralet kërësore, që është kromi, Bakri dhe Hekur Nikeli. Vetë me ndoni nga këto 495 licenca, 295 i përkasin vetëm kromit. Mi po, kjo numëri madh licenca nuk të përkëtheti gjithi në një industri të fuqishme të kromit, po kjo ka dhe problematikat e tira të fragmentizimit të dënjesë të licencave që mund të ketësie, që mund të sje në të artë me probleme në lidhje me aplikimin e inovacionit, Por, uh, për bakrin që kemi 7-10 uh, në, në muzika boj në mërë licenës, është, me si. është me konsoliduar, është dhe në dy kompani uh, investitore turke që po punojnë shumë serozisht në këtë sektor, edhe janë duke eicur në, në lidhje me pëndëvurimet e E bakrit kemi dhe e kur Nikelin, që uh, Nikeli si të mos të një shumë, dhe industria e minerare është pak edhe e vështi, sepse qmimet e shqytjes të mineraleve janë në bursë edhe nuk e di kur se si mund t'i ikit, sot mund kesh një qmim shumë të shum mirë edhe fillon bën investime të rritë prodhimin, po pasaj të bje qmim dhe të kryon në këto situata osillative u li ngritje dhe prandaj sektori mineral është i vështirë ka asuar me sektor të, të tjerë dhe ka shumë sfida, por fakti që së e enzori në në pa, si uh, një nga sektorët uh, prioritarë. Kjo mendoj tani që do japi një input shumë të matë edhe ka uh, gëzuar të gjithë komunitetin e geologëve, ingjinerëve të minjerave dhe pasurimit, pasi me këtë uh, round që ka ndërmarë me inisiativën e zëvëndës kërëminises për të diskutuar në tavolinat vogla Të, me të gjithë aktorët e, e sektorit, mendoj që përfundimi do jetë shumë i mirë dhe neve mund të kemi një hop në dretim të zhvillimit të sektorit minerar. Dhe kjo do sjeli uh, vlerë të shtuar për shumë gjith, uh, për gjithë sektorin betë, do sjeli vlerë të shtuar për ekonomin, do sjeli një rritje të punësimit edhe një, uh, një përmësim të efekteve sociale në këto zona këndodhe në minjera. Sepse, Ne jemi të qartë që uh, gjithë vëndëburimet e Shqipëris janë të uh, pozicionuar në veri të Shqipëris. Dhe këj problemi që kemi neve me, me kapacitetet njëzore, me uh, fuqin e punës, me specialistë të sektorit, nuk është një problem që e ka vetëm Shqipëria. Mos me ndojmë që këtë problem e kemi vetëm ne. Këtë problem e ka në të gjithë rajoni, këtë problem e ka gjithë bota. Pse? Sepse studentët, ose të rinë nuk e preferojnë këtë dekë për të studuar, pasi ju e dini vetë që janë larkë zonave urbane, edhe konsiderojët gjithmon një industri e pisët, dhe nuk është aqë trendi, dhe rënd, industri e rëndë, edhe me... gjithmon juve kur vendoni industri minerare, me siguri ju vjen imajji i minatorit, apo i geologit me që kitë shëndor, po jo se uh, uh, fakultet, uh, fakulteti geologi minierës, i geologi minjerës, që është uh, i vetëmi që përgatit ingjinerë në fushën e gjërë shkencave, ka dhe njësër profile shtë tjera që ndimoj njëri tjetrin, edhe një duhet jeshtë fizikant që të bërgjo fiziksin, duhet jeshtë një është e shumë i mirë kimis që të bështë edhe propunimin e mineraleve, do të ndohet par një qikë, do të par profilet më interdisciplinare dhe më të integruara, jo vetëm në një profil. Do e njësja dhe njërë këtu që është pare punës është pozicioni larkë i i vendodhje së minjerave, larkësia nga qytetet, humbja për të rinte i asaj jetës e, sociale që ata në moshën e tyre me të drejtë e kërkojnë më shumë se të tjerët. Edhe fakulteti është i vështirë, fakulteti është i vështirë është ingjineri. A i thotë, pse të më sëmbaroj një ingjineri elektronike, elektrike që e kam të sigur punën, po duhet të mbaroj një ingjineri minjere që është i vështirë, duhet të kaloj provimet vështira, por në përfundim në duhet të shkoj diku larkë. Dhe këto janë ato sfidat që ngellen tek kë të shta qeveria për ti ndihmuar këta të rinjë ose për ti suportuar që kur të mbarojnë shkollën, të shkojnë të punojnë me paga shtesë me bonuset të ndryshme që Në gjithë për perceptimin, për të shëndruar të kjo pjesa e të rinjve dhe studentëve në degët e gjelëgjë minirave, ndoshtë të ka qenë një interes i ullët për gjatë dekadave të fundit dhe kjo ndoshta duhet pranuar. Por është kryuar perceptimi si kur kjo është një deg të anji që në qofëse nuk kam shkollë, do përfundoj të kjo, të kjo shkolla, si kur se u bë edhe për bujqësorin shumë shpesh, përfundonin që kuatat e fundit pranimit shkonim e mesatare shumë të ullëta. Por, mi tyre, ka edhe në zënë studentët cilët vinë realisht për të marrë atë zanat? Po, të mendoj që ke gati 600 licenca, do të cikur një licenca të ketë një inxinjer të punësuar, mendoj që janë 600 punësuar. Por në avin edhe shumë nga uh, të rinjë, që uh, familjarët e vetë e kanë jetën e lidur me minjerën, Uh, kanë eksperienca pozitive nga puna në minjerë dhe këto janë ma i kontingenti më i mirë që na vjenë me studentës me mesatare të larta dhe i kemi shumë të mirë ata që i kemi dhe unë në bëjnë një thirje studentëve që duhet të vinë në fakultetin tonë. Në Shqipëri është janë zanatet të mirë paguara, sot? Uh, mendoj që po, janë të mirë paguara, sepse duke qënë të pakët edhe investitorët i marin dhe i që t'imbajnë aty uh, në frontin e punës, vetëm pakesa është ajo që mund t'i korruptoj për të ndentur lark edhe për të punuar në këtë sektor. Por, kjo sektor është shumë i bukur, në qopë se ka prezultatin në zjemë mineralin, duke të këshu po ka dhe ato sfidat e veta pozitive, ka kënajësit e veta që, që t'i jepë. Për një gjolog, në qo se do arri të zbuloj një vendvurim, do jetë një satisfakcion që se a e pas një profesion tjetër. është i bukur, do i bukur jenë me natyrën, je gjithmonë pra natyrës edhe nuk është një profesion A nuk i mërzitshëm. Nuk, nuk është nuk... se e, e minatorve të pesh keq kuptohet. Ndërkohë, uh, jam lexuar pjesë strategjisë për edhe deklaratave që kanë bërë në media gjatë saj kohe, uh, kalimi apo krijimi i degë rajonale në Elbasani Institutit të Teknologjisë për lëndët e para. Çfarë është ky projekt? Uh, ky nuk është një projekt, se projekti ka kohë gjatësi fillon dhe mbaron. Në fjo, si jo, rrë, nuk është projë, aji është një, një, jo inisiativ, po tani është e kornizuar që do bëhet, është një fakt që do bëhet, dhe uh, kjo qëfar është uh, kjo zyra e përfajsis të jeti, jeti është Instituti institut Europian për Teknologi dhe Inovacion, dhe ka ato katër, uh, ka disa nga akset e veta dhe një ndër akset kryesore ka dhënë të para minerare. Dhe do hapi këtë përfajsi, këtu, përfajsi këtë zyrë, me mbështetjen bështetjen dhe në marveshje me shtetin shqiptar, me inisiativën e tërë, por me mbështetjen e shtetit shqiptar, do hapet kjo qëndra rajonale kjo e jeti ro material në, në Shqipëri. Dhe kjo është një lem shumë i mirë për industrinë. është një lem shumë i mirë sepse tani do kemi një, një port, do kemi një dritare, kur neve do shikojnë, do marim më të mirat e Evropës, do shikojnë direktivat e Evropës, do shikojnë trendin ku përshkon e Evropës, Së fundmi, lëndët kritike minerale apo lëndët strategike minerale janë bërë si ethet e floririt dikur. Evropa për të shmëndet për këto sërëmë, sërëmë që po hedhin fonde për kërkimin e këtyre vëndburimeve, për të shkëputur ajo varësia që ka Evropa nga vëndet e tjera jashtë saj, dhe për përpichet që këtë Uh, loj industrie për këto dhe në burime ta fokusoj brënda kufive të saj. Është Shqipria e pasur me në një nga këto lëndë kritike uh, kam gjuar për, uh, për litiumin në shpesh të flitet? Uh, Shqipëria i ka në lisën me 34 minerale që ka shpalur në aktin e, uh, e vetë Evropa për kritikë rohë materjerë. Uh, ka disa për e tërë, kanë 10-12 nga këto lista e përgjishme që kanë zjerë duke filluar tani edhe barkri në futet e lëndët strategjike, duke filluar një kelin që ne kemi strategjik, kobalti që shqoqërusi i një kelit ne e kemi, dhe këtu mendoj që më shumë uh, potencial kemi në dretim të heku një kelit dhe një kelit silikat, krasuar me kromin që mund të jetë apo barkrin që mund të jetë në në dekadat e vetat të të shvidëzimin në qoftë se ne dhe mbetemi me këto rezervat të logaritur apo të sotduar dhe tani. Në qoftë se do futen, si që përësërita, teknikat të reja inovative që të shkojnë më në thellësi, atëre potenciali është tjetër, skenari është tjetër dhe vjuja është komplet tjetër. Por, këto lëndë aktualisht ne kemi me miliona rezervat geologike për hekur një kelin. Qëfar dhe... aplikimi ka hekur një keli sot? Përse kërkohet? Hekur një keli... Përveç kësës baterive, besoj që është pashtu si kursa, si, si, si litiumi... Po, për aliajet ndryshme, përdorit të të monë hekurit dhe një për aliajet për që likun përdorit hekurit dhe një dhe, uh, dhe ne dhe kemi të... Kemi dheri tani, duhet të sjarë edhe një gjë. Uh, këto lëndë kritike minerale nuk ishë në kërkuar nga Evropa. Edhe gjithmonë Evropa ishë fokusuar në këto metalorë që, që përmondëm dhe vëndu ju në Shqipasurë. Tani Merlindje me rlindje me këto direktiva të reja Green Technology, Transition Economy, me Zero Waste, me uh, Zero Emission CO2, gjitha këto direktiva e bën shumë uh, të rëndësishme në zonë në prioritet, në prioritet uh, lëndët kritike minerale. Dhe uh, dhe tani nuk ka pasur studimet të mirë filta, sepse dhe ekonomia nuk i kishte me interes, shu që nuk jam beri praviteve në djetës, nuk jam bërkërkime, Tani që u rritë interesi, tani ka disa uh, iniciativa ose disa projekte, më është dikush di një kompani që ka marrë lene kërkin zbulimi dhe uh, po kërkon në gjirokasër për litium, por nuk është asë një gjë e zyrtarizuar, janë thjesht një punë kërkimore për të gjetur këtë vëndëburim, po këto punë zjasin, sepse që të thua që ka një vëndburim do të bëjnë me qindra 100.000 analiza dhe do të shikojt dhe eficienca dhe rezervat ekonomike si janë kaleverdis, kaleverdi, por ne kemi potencial, kemi indicje për vëndburime të ndryshme të listës të kritikë roho material dhe me këto bashkëpunimet që po bëjmë me projekte ndërkomtare për të përthithur këto inovacione, sepse faktikisht, Në qofë se do presim që të investojt në fushën e kërkimit shkendësor, apo sa të vi inovacioni dhe të bëhet lokal, kalojnë shumë vite, neve nuk mund të themi që do jemi të bëhemi nuk lider në, në inovacion, kur kjo inovacion është i gatshëm pe kolegët tanë që janë të interesuar. Ne kemi o fjolitet, me themu me sheka që janë formacione geologike që më pretendojë që të uh, ketë nga këto cërëmët. Uh, kemi ekspertët, kemi geolog shumë të mirë, na mungon një të punës ose inovacioni që ne majhë në përmjet projekteve nga kolegët e huaj, që të aplikojnë në territorin shqiptarë. Dhe në qovë se këto janë pastaj rezultatet e projektit janë premtuse, atëre ndërhyun shteti me, me strategjit, me mbështetje, me subvencione për ta theluar këtë studim apo këtë kërkim zbulim në teritorin e vëndit tonë. Në, në përmbyllit bisedës tonë, duke pare dhe duke rrëksyër në fokus sërish strategjisë së zhvillimit të inteligent, të vëndit tonë, të, të specializimit inteligent. Qëfar presim nga industria minerare? Presim që të ndjerim uh, disa nga këto lëndët kritike, apo më presim më shumë që të arrim që këto, më, këto bërime që ne i kemi, si Kromi, si Bakri, si Hekur Nikeli, të arrim që më në fund t'i përpunojmë t'i ndjerim lëndë pasër dhe më pasë kërrem një industri tjetër në Shqipërinë. Uh, e ke një kapur shumë mirë thelbin, kjo është gjithë thelbi inovacionit do që neve të mos fokusohemi vetëm në kërkim dhe shfrytëzim, inovacion këto dy fusha, por të fillojmë dhe të punojmë për përpunimin e mineraleve, për përpunimin e thellë dhe të plotë mineraleve duke investuar në këtë sektor, neve do rrisim eficiencën e vendburimeve tona, do i marim më të mirën edhe dhe, dhe në përqindjen e fundit të mineralit këtyre zerorve, dhe do kemi mundësi që të rrisim edhe të ardurat edhe të ekonomisë, për të rrisim edhe fuqinë punëtore, të të ndimoj mjedisin, sepse me të gjithë këto mbetje minerare që mund të jenë depozituar disa për e tyre, se në disa ka, kemi shumë shumë të mirë për kromin, për shumë në Burqis, kemi një kompani shumë serioze që bën përpunimin e gjithë sterileve, që ishën me përmbajtje 7-8% krom para viteve në djetë, me miliona ton, ka vite që po punon, edhe po ka ullu nga 7.8 krom, e ka të shuar në 2.3, dhe prap ato mbetjet i ruan, sepse në dekadat që vi mund të vini teknologji më inovative dhe t'i fusi prap në një cikl, në një skem të re për t'i shfutëzuar edhe këto përqinit të të tërmit. Ka historija dikur e arit po... në Shqipëri që me, me telat e bakrit shkonin edhe indziri e Ari, sepse nuk ishën mund po, të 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 ka të të uh, për të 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 me dhe vëzirën e propunimit të thellë që nëzirët e dhe lingotat e arit, kjo i për të ketë kaluarës, po e kaluarë dhe mund të këthet me inovacione dhe me teknologji të reja mund të bëjt që të, të kryojt prapë kjo ekonomia e mbyllur që e që ajun, që të gjithë që nga fillimi, Deri në fund të kemi një një eficiencë të burimeve sepse për sëris ato janë të parinovushme dhe duhet të gjithmonë të mendojmë me zhvillimin e qëndrushëm të vëndburimeve, të përdorim për nevoja tona, po të ileme dhe brezave që vinë një pjesë të pasurisë të vëndit të tyre, që ta përdorim me eficient, me një korë që që të kenë edhe brezat që vinë dhe fëmi e fëmi tanë. Dhe jam e si ju e falenderi shumë për intervjistën. Falenderit ju, ishte kënajsi. Falenderit edhe ju, dashur mish, dhe të rikëtemi sërrisht në pjesën e tret, do të diskutojmë për një nga tjetër, një tjetër prioritetë të të specializimit inteligent, do të klasim për bujësin.